O Allah, Ti je Gjithëmëshirshmi, Mëshirëbërësi. Unë kërkoj faljen Tënde me sinqeritet dhe përulësi. O Zoti im, më fal për çdo gabim, të madh e të vogël, të ditur e të paditur. Më mbulo me mëshirën Tënde dhe më pastro shpirtin nga gjynahet, sikurse një rrobë pastrohet nga papastërtia. O Allah, Ti je Ai që i përgjigjesh lutjeve. Më fal, më mëshiro dhe më prano lutjet e mia. Plotëso dëshirat e zemrës sime që janë për të mirën time në këtë jetë dhe në ahiret. O Allah, më fal, më mëshiro, më udhëzo në rrugën e drejtë dhe më beko. Amin.